Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëmadhit. O ti që përmendja jote është nderim për përmendësit. O ti që falënderimi yt është fitore për falënderuesit. O ti që lavdërimi yt është madhështi për lavdëruesit. O ti që bindja ndaj teje është shpëtim për të bindurit. O ti që porta jote është e hapur për kërkuesit. O ti që rruga jote është e qartë për ata që priren drejt teje. O ti që shenjat e tua janë argumente për vështruesit. O ti që libri yt është kujtesë për të devotshmit. O ti që furnizimi yt është i përgjithshëm për të bindurit e për mëkatarët. O ti që mëshira jote është e afërt për bamirësit. Ty nuk të mungon asgjë. E ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ja.